Ai, ai. Së me dy kitara. Qa do dhe mi? Meri këtë spanjollin o bigu me dy kitara. Ram. Por jo, jo. Që si regli tash e mbatë pozicionin gjasme të mos i e keqe. Qa? Nuk kam frikë. Qa thot nëna? Qa thot nëna? Po tha Musa miu, nëne, kam ble për ditëlindja tha një garzë, se ka të fillu vapa. E di pse? Se unë jam shumë kështu. Më dhem koma, më dhem... Për ditëlindjen time, motra ime boni dhurat një video. Një javë jetesë me Rozi. Foto. Dhimbje koke në spital. Foto tjetër. Dhimbje koke. Foto tjetër. Takikardi. Ika unë, iku Shpëtimi në Itali edhe ka qenë pandemi. I thash unë këti, Sami, do ikim plazhore? Ikim, tha, Po Samiu është merakli i madh, është më zi se ty. Samiu nuk provon dot bluzë në dyqan, se thot ka erë në dyqan. Është gjigant. Është gjigant atë qeshmen që ka më des fare. Samiu hyn në restorant. Hyn në restorant, s'ka qenë asnjëherë. Bo sikur hy gabimisht tek kuzhina, si.